Parës kanë folur të afërm të saj, do të ndjekim disa intervista. Unë jam Angel Selmani, jam 35 vjeç, unë jam daja viktimës të ndjerës Sibila Abedinit. Nuk i di rrethanat problemet se si ka ndodhë kjo gjë, por mora vesht sot, rastisht mora vesht nga një qytetarë që personi në fjallë është arrestuar. Dhe sa kohë është rindet pra mbesa juaj? Këtu në Tiranë rreth një muaj. Rreth një muaj e pak, mos gabohem, sepse mbesa ime ka jetuar në Kosovë, ka një vajzë vogël 2 vjeçë. Është në proces divorci në Kosovë? Jo, nuk ka pas probleme fare me burrin, fare. Disa probleme familjare normal, se si gjithë familjarët normal ka pas, po kështu problemet më dhaja, jo. Po me 39 vjeçarin, qëfar mardonje ka patu? Nuk e di, nuk kam informacion fare. Nuk kam informacion fare. Nuk e di. Nuk e di që të them. Thjesht e kemi marrë vesht. Ju kishte shfaqur shenja, le të themi, stresi? Jo, fare. Kemi qesh, kemi lujt, kam ardhur me fjalë me gocat, me ke gocat për vizitë, i kam parë. Sepse unë jam i martuar, kam edhe unë një vajzë, kam ardhë, i kam pa gocat, kemi qesh, kemi lujt, kemi qahallet familjare normale, po problemet kështu nuk ka pas. Keni akuza, kë akuzoni? Unë akuzoj personin fjalë që është arrestuar nga policia shtetit. Se në 100%, 100% aji është, sepse tabulatet të gjitha... Të gjithë gjërat që i ka bërë shteti, bravo qoftë policisë shtetit, e falenderoj shumë nga ana ime personale, si daj, edhe nuk e di që atëm... Cile ka qënë komunikimi fundi që ke pasur me mbesën tuaj? Mos nga bëjt ditën e ente që e kam parë për herë fundit, kam ardhë nga puna, sepse më punoj në sigurit, punoj roje privat, kam ardhja, e kam para, kemi qesh, kemi dalë, kemi pirë kafe. Nuk është faqë asë një shenjë stresi Jo, fare. Vetëm thjesht o daj do iki prapë në Kosovë, i kam thonë mirë, o daj shko, nuk... është e martuar e tjeme? Po, me e martuar, ka vajzën 2 vjeqe, edhe i shoqi ka ardhë dje. Po me 39 vjeçarit, ishin djeni të... Të them të vërtetën, unë nuk di fare. Nuk di fare gjë. Se unë i thoja shpesh, sepse që ka pas, jo vetëm e ndjera, po edhe mbesa tjetër, që është ma e vogël. Qëfar punon të këtu në Tiranë, me qëfar me? Nuk punon të, sepse u mërte ma shumë me vajzën. Nuk e di, unë... Se si e bëri këtë akt makabër. Ti dhe shë vëllai im, ti dhe shë nga palati, ti japish fundjetës për një plehrë, për një person që s'ka vlerë. Nuk, jam shumë i tremtuar, nuk di çfarë të them atij. Prej sa kohë është kishte ardhur nga Kosova?